kohët e fundit edhe një incident me gjurin që do të thotë që në futboll ndoshta do të jesh shumë më i kufizuar në të ardhmen për të luajtur ti vetë personalisht? Unë kam lënë futbollin si profesionist prej 5 vitesh. Por sepse angazhimet me punën, me gjithçka, me bizneset. Dhe tani luaj një sport tjetër që quhet mini futbolli, që është një sport, domethënë që të merë më pak kohë dhe ushtroj këtë sport që duhet 6-6. Ky sport ka kombëtaren e vet, ka ekipe të gjitha, por nuk është aq popullor dhe ka një turnele ose një lloj kampionati në Shqipëri. Organizoj një kampionat në Shqipëri dhe çdo vit domethënë lidhesh dhe me kombëtaren dhe ekipi më i mirë shqiptar është kon luar me ekipet të tjera europiane që kanë dalë kampion në vendet e tyre. Për shembull, ekipi jon këtë vit doli në vend 4 rang europian, domethënë. Edhe ishte një arritje e madhe për një ekip shqiptar ditën e vendit. Interesante. Po pse quhet mini futboll? Sepse luhet në fushë më të vogël? Luhet me një fushë më të vogël, me disa rregulla të tjera dhe luhet futbolli më luhet 11-11, ky luhet 6-6. Dhe në kompeticionin të fundit me kombëtaren që e kishëm në Bosnjë, ishte një ndeshje kundër Kroacisë dhe te ky turne, domethënë, unë u dëmtova, pata një dëmtim në gjuhë. Po pastaj kisha një kompeticion tjetër mbas një muaj, kështu që shpejtova çik rekuperimi, kështu që e dëmtova sërish këmbën dhe aty u bë gati për operacion. Dhe unë në dhjetor kam operuar kroçatin dhe ty me allçi në këmbë apo jo? Nuk është allçi, është kështu protezë që vendosen mbas operacionit. Unë kam operuar domethënë kroçatin dhe meniskun dhe riabilitimi zgjat 6 muaj kur jam profesionist e 9 muaj deri në 1 vit për ata domethënë që angazhojmë më pak me sport, më të minimumi 6 muaj. Po nuk e qenë kështu në gjendje shtrati, se të rrisha shumë pa lëvizur, ajo duhet të jetë të mërshme. Gjendje shtrati kam ndetë tek 5 ditët e para. 5 ditë vetëm. Po, operacioni ka qenë në Austri. Është i çik ndërlikuar, domethënë rekuperimi, se për 6 muaj do të bësh 4 orë në ditë servite, nëse do të kthehesh sërish, të jesh kompetitiv në sport. Kështu që ka shpresa, pra, nuk që nga se ndodhe ky incident edhe ti nuk luan dot më futboll. Doktori që ka bërë operacion është një nga doktorët më të mirë në Europë, ka bërë sekretar të Juventusit dhe të Bayernit. Dhe ta bësh të ky doktori bie që rekuperimi ta marrësh aq seriozisht, domethënë, sepse dhe mendoj që dhe shumë sportistë janë kthyer dhe më të fortë, sepse kur ti je mirë fizikisht, bën atë një orë servitje dhe ikën shtëpi 2 orë. Kurse kur je mirë fizikisht, ti e trajnon trurin që të kthesh akoma më fort dhe domethënë fokusohesh më shumë dhe ndonjëherë bësh dhe më fort dhe ato detaje që të mungonin, domethënë, ti rregullon. E ke menduar duke i qenë se ti je i fushës të biznesit, pra puna jote është supermarja, përditshmëria jote, ndërkohë këto janë pasione. Ke menduar ndonjëherë të bësh një biznes me futbollin, me sportin? Gjithmonë e kam menduar. Të gjesh një formë, domethënë. Gjithmonë e kam menduar, domethënë, por sepse e kam si pasion, por unë ndjej domethënë dy gjëra, pasioni është diçka tjetër, biznesi është diçka tjetër. Por jam po shoh dhe po mundohem të gjej diçka ndërmjetës që të jetë dhe si biznes i mirë, po të vazhdoj këtë pasionin tim. Dhe unë kur e bëj diçka, dua ta bëj domethënë me seriozitetin dhe të shkoj maksimalisht, jo të bëj diçka sa për të kaluar kohën, domethënë dua ta bëj diçka që të jetë domethënë bëhet tjerë gjimoni pari, jo, dhe më thëmë e dëmë sa për të kalur radhë.